Saranda u zgjua me shpërthim eksplozivi këtë të hën. Vilës që shihni në pamje i kishin vënë tritol. Objekti i trekatësh është në pronësi të Lefter-Lefterit, i njohur ndryshe si Afez Kulla. Ai rezulton ndërtues ndërsa më parë ka punuar në IKMT dhe drejtorinë e transportit rrugor. Tritoli ishte vendosur në portën e jashtme të banesës ku 54-vjeçari jeton bashkë me tre anëtarë të familjes. Shpërthimi raportohet se ishte i fortë dhe për pasoj ka shkaktuar dëme materiale. Dyshimet janë se qëllimi ka qenë dërgimi një mesazhi paralajmërues. Pa kohë më parë Lefteri është shkallëzuar madje dhe shoqëruar në komisariat lidhur me një objekt në ndërtim sipër në lagjen numër 1 të Sarandës. Por në dëshminë e parë, 54-vjeçari mësohet se ka deklaruar se nuk ka konflikte me asnjë person dhe nuk ka ide pse sulmuan me eksploziv. Pas veprimeve të para nga grupi hetimor, policia e Sarandës thotë se ende vijon veprimet për sqarimin e rrethanave dhe motiveve të shpërthimit. Tritol Vënsi ndërkohë mbetet ende i lirë.